Joja ju kthye në fatkeqësi. GPK 5 vjeç e gjysme erdi pas ditën e së djeles për të luajtur në afërsi të lumit Radesh në Dragash. Mirë po nga këtu nuk doli i gjallë. Familjarët e tij dyshojnë se fëmia e tyre ka rëshitur këto dhe për shkak të rrjedhës së foreshme të ujit nuk ka arritur të dalë. Ka dalë ajo fëmia me lut me një qend të vol edhe kanë ardhur tek ne dhe kanë raktur në rrek. E kanë gjetë put te xhamia. Mosënë një fëmijë ka pa dhe ka dhikat një të kryqisë aty dhe kanë qitë mosënë pirik. Agja i viktimes ka treguar se pak minuta para se të shkonte në vendin që i solli tragjedinë, i kishte thënë nipit të mos delte nga shtëpia. Po unë e kom kthyer njëherë, jem kon punë, e kom kthyer njëherë. E mosënë ka dalë prap tek ne me lutje dhe se kom pa kur ka dalë. Mosënë kom shku shtëpi kur më kam dhikat të shtëpia. Fëmijë gjikara dhe jo më bitunë këtë mes. Familia tashmë kanë hapur të pamë dhe po presin njerëz për krye shëndosh. E në këtë zonë komshiu i tashmë të ndjerit e kishte parë fëmijën shumë shpesh. Ai për të shtatë ka treguar se i mituri ishte fiksuar të ndërtojë një shtëpis për qenin e lagjes. Ka rëshitur drasa në lumë dhe fëmija ka rënë. Dëshmitar okular fatkeqësish nuk ka. Kanë qenë vetëm fëmijet. Ata kanë kërkuar ndihmë. Ndihma ka ardhur për vonë dhe fëmija s'ka mundur të shpëtohet. Lumit duhet të vijë në rrethoja secile syrje që të mund të mbrohen fëmijet e edhe të rriturit. Rrethorës 19 GPK ishte dërguar pa shenja jetë në qendrën e miksisë familjare në Dragash. Këtë ka konfirmuar drejtori kësaj QKMF-je Ramadan Jashari, i cili a ditë ishte edhe mjek kujdestar. Një shpejtësi të madhe dhe e ka rrokullisur fëmijën, e ka tronditur dhe me pas si duket gjatë gjithë asaj përshkimit të ujit të lumit, me siguri një sasi e madhe ujit është futur në rrugët e frymarrjes, si dhe një sasi tjetër në rrugët e traktit tretës. Rastet të cilat përfunduan me fatalitet për shkak të rënjes në Lumenj, kishte edhe në Mitrovicë dhe Klinë.